Me slotë është këngtarja e njohur Adel ka njoftuar anullimin e turneu të saj në Las Vegas, vetëm 24 orë nga nata e parë. Më vjen shumë keqë, për show nuk është ende gati, është shprehur yulli britanik në një video të fundit, në profilin e saj në Instagram. Gjusma e stafitim është me Covid dhe është e pamundur të zhvillohen koncertet. Këngëtarja kishte planifikuar të qëndronte për 3 muaj në hotelin Caesar's Palace, në ato që do të ishin paraqitjet e saj të para live që prej vitit 2017. I anoncuar në fund të nëntorit seriali Weekends with Adele ishte planifikuar dy shfaqje çdo fundjavë deri në prill. Biletat varionin nga 60 deri në 500 pound dhe Adele parashikohej të fitonte më shumë se 500.000 pound për një performancë. Ato du të ishin koncertet e sajtë para live në 5 vitet e fundit. Duke folur në Instagram, Adele tha se kishte qenë zgjuar për 30 orë, duke u përpjekur të shpeton të produksionin, por thjeshti kishte mbaruar koha. Adele gjithashtu kërkoj falje fansave që kishin bërritur tashmë në Las Vegas. Më vjen keq është momenti i fundit, jam shumë e mërzitur dhe shumë e turpëruar, dhe më vjen shumë keq për të gjitha ta të cilës kanë uthtuar. Ne do të ricaktojmë të gjitha datat dhe unë do të përfundoj shfaqën time. Unë duha të qoja të atje ku duhet të jetë, por thjesht nuk është gati, është prejur e në videon e saj në Instagram.